Beseda na vaš dem, ki mi dalo jašku fivete Republike sem Macedoni sa verjo, na par mjeta rijeti ton social Instagram, shkuam në qytetin e Ferizajt për të biseduar me një këngëtare shumë të bukur dhe shumë të këndshme. Një këngëtare e cila është e re në muzikë, mirë po ka një karierë mjaft premtuese para saj. Bëhet fjalë për Ertën. Erta na tregoi se çfarë po bën ajo tani në të kohë pandemie. Si po i kalon ditët Erta dhe cilat janë planet e saj. Na ndiqni intervistën vazhdim. Përshëndetje Erta. Përshëndetje. Fillimisht falënderit që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionit Urban Soul. Dhe më thuaj se tani si po kalon ti këtë situatë kaq të stresuar pandemie. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën, domethënë. Në këtë kohë, domethënë, po shpresoj që vetëm të kalojmë sa më parë nga kjo situatë pandemie. Dhe të kalojmë prapa asnjë të prekur nga kjo. Të shpresojmë. Më thuaj se si po i kalon ti 24 orë, çfarë je duke bërë këto ditë që po vetë izolohemi edhe në shtëpi? Është të them një kohë e lirë për mua. Po merrem me mësime online. Po merrem sidomos me muzikë. Pasi është edhe pasioni im, edhe kohën ja kushtoj atë. A je duke përgatitur diçka tani këto kohë? Je inspiruar, ta them të drejtën? Po, edhe pse jam tu qëndrum shpe, jam tu përgatit. E do t'jetë... të lumt. Më thuaj se si po të duken ujrat e muzikës? Është një gjë e vështirë për ty pasi që je edhe në fillimet e para të karrierës tënde? Është si fillim është vështirë sepse duhet përkroje, do me thonë nga artist më të mëdhenjë ose nga dikush tjetër. Po si fillim kom arrit mirë. Cilat janë synimet tua? Preferon edhe ti ndërkombëtarisht ndonjëherë, pse jo, të vjen rasti dhe të këndosh edhe në skenën ndërkombëtare? Pse jo, nuk është që e mendoja dhe shumë, po synimi im është me arrit këto që e kam ndërron, me depurtu edhe ma shumë edhe është super. Çfarë bën Ertën të lumtur? Ertën... Përveç muzikës, është edhe mbështetja e prindve të mi. Do me thonë, mua të lumtur më bën kur e kam një farë ngruje nga meqt, nga të ofrëvet e mi, kur isha ata të lumtur, edhe vetë më bën edhe mu kje të lumtur. Cili është virtyti më i fort i karakterit tënd? Kur du diçka me bo, e bën. Çfarë të ka bo të qeshësh kohën e fundit? Për çfarë ke qesh me zemër? Nuk e di saktë. Ndoshta në për rrjete sociale. Ndoshta ndo një foto po që i shofim tani. Sa je mbarun edhe nga rrjetet sociale? Sepse e dim që tani të gjithë 24 orë i kalon me rrjetet sociale. Kohët e fundit, këto ditë karantine, sidomos është jam mjaft e kyçën rrjetet sociale, po jo edhe atë shumë sa më bëhet tepër. A mendon se rrjetet sociale janë një mënyrë e mirë edhe për të promovuar kvalitetet të një person, kushdo qoftë unë ti apo dikush tjetër? Po sigurisht se pa to nuk ke pojt me bë as reklama as diçka tjetër. Sidomos unë e them po bazon mbi veten time. Duhen shumë me i bo reklam vetës. Po. Në që pse Erta nuk ishte qenë këngëtare, qëfar do kishte qenë? Ndo shta aktore. Përsëri në artin, do me dan ke një shpirt artistik, përsëri një punë lidhur me artin. Muzikor, po. Qëfar mund të presim tani pasi të kalon kjo situatë, do kisha me thënë, qëfar mund të presim nga Erta diçka të re? Nga onë, do me thonë, kongën e fundit e kom lansu rreth një muaje, është balon. Po tash jam të e bo edhe një kong tjetër, do me thonë, është bashkëpune. Mirë të kam të du me zbulu, kështë që jetë. Do e lënë që në intervjistën e radhës, të jemi pyra pjesë e promovimit të këti bashkëpunimi që të një e sa për paralemrove. Erta, falënderit shumë që ishe pjesë e emisionit Urban Soul, ishte një biset shumë e këndshme.
dhe të presohem të shifemi vetëm për të mira. Faleminderit shumë, shpresojmë të kalojmë nga situata dhe uri me mua i shenjë të gjithë mos të faleminderit. Faleminderit të dashur.